Amerikan me mëgjes, cila është agenda Zoran Zaev në Bruxelles? Po, Esmeralda, atërë, ai tashmë ka njoftuar për një prej takimeve të tia që ka qenë me Miroslav Lajçak, ndërsa gjatë ditës ka do të ketë takime intenzive, vetëm të rikujtoj që me vete, me të janë dhe ministri jashtë Bujar Osmani dhe zëvendës kryeministri për çështje europiane Nikola Dimitrov, të cilët së bashku për të tre pra do të lobojnë lidhur me çështjen e Maqedonisë së Veriut apo për nisjen eventuale të bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian, pas deklaratës së fundit të komisionerit Oliver Varhelyi, i cili tha që ka mundësi që Maqedonia e Veriut të ndahet nga pakoja me Shqipërinë, kushtimi i shtën për të nisur negociatat, pra Shqipëria të vazhdojë rrugtimin ndërsa Maqedonia e Veriut jo për shkak të problemit që e ka me Bullgarinë. Pra ai gjatë ditës së sotme në Bruxelles do të takohet me kryetaren e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, me kryetarin e Parlamentit Evropian David Sassoli, me përfaqësuesin e lartë për politikë të jashtme Josep Borrell dhe me komisarin për qërim Oliver Varhelyi, mirë po është paralajmëruar që do të ketë takime edhe me ministrin e jashtëm të Portugalisë, shteti i cili kryeson për momentin me Bashkimin Evropian, dhe pasaj do të ketë edhe takime të tjera të cila do të jenë në nivel tjetër, mirë po të gjitha ka një qëllim, lobimin për të njësur negociatat e Maqedonisë së Veriut për antarësim në Bashkimin Evropian. Sigurisht që ka patur mos marveshje ose ka një numër të madh të shteteve të cilat të mbështesin nisjen e negociatave edhe me Shqipërinë edhe me Maqedoninë e Veriut së bashku, mirë po për shkak të problemit me Bullgarinë i cili nuk po gjen zgjidhje edhe për shkak të problemeve që kanë ngecu në Bullgari për shkak të zgjedhjeve dhe mos krimit të qeveris, duke që ky problem do tjetë të jetë serios lidhur me ardhëmërinë europiane të Maqedonisë së Veriut në këtë periudhë. Faleminderit Perikan.